Ministri i Brendshëm Sander Leshaj ka zhvilluar një takim me 12 drejtuesit e policive vendore në vend. Qëllimi i kanë qenë prioritetet kryesore për vitin 2020, ku dy janë edhe më kryesoret: lufta kundër krimit të organizuar dhe siguria rrugore. Sipas ministrit të Brendshëm Leshaj, do të ngrihen njësi të posaçme për krimin ekonomik, inteligjencën, krimin kompjuterik dhe kapjen e të kërkuarve. Pashtu, prioritet parësor për policinë dhe ministrinë e brendshme mbeten shërbimet online për qytetarët. Krimi i organizuar është prioriteti numër 1. Persona që janë dënuar për veprimtari në fushën e krimit të organizuar, krimeve të rënda, korrupsionit, në tërë me radhë, pra janë disa nene të kodit penal, në qovë se janë dënuar për këtë punë, po brenda apo jashtë shtetit, që janë hetuar apo që janë proceduar për këtë vepra, në moment i hyrjes në fuqi të ligjit, policia ka detyrën të shkojë të trakasë në derë, të thotë ti ke bërë 10 vjet për trafik droge, po ke edhe këtë hotelin këtu, tani hoteli sekuestrohet, i vjet shiriti, dhe ti shkon në gjykat dhe provoje që është joti. Prioriteti numër 2, siguria rrugore. Siguria rrugore na vret më shumë njerëz se sa krimi i organizuar. Jo më shumë, po 5 herë më shumë. Çfarë do bëjmë? Do ndryshojmë kodin rrugor, do ashpërsojmë masat, do ashpërsojmë kontrollet, do modernizojmë kontrollin, do të luftojmë fort për integritetin e punonjësve. Pra do të punojmë në të gjitha dhe do të punojmë shumë për edukimin. Edukimin e qytetarëve përmes medias, përmes shkollës, përmes aktiviteteve të tjera në radhë. Lufta ndaj krimit të organizuar dhe siguria rrugore janë prioritetet kryesore të Ministrisë së Brendshme dhe Policisë gjatë këtij viti që sapo ka nisur.